Adem Glavica, mërgjimtar, në Perth të Australisë, i shkoj në dërshok shqiptar, me nejt me po. Erdhë gruja, ishin ja banë gjikta, nuk e nefte, ju foli edhe, ja boni ka një kafe, mi po për mësme korit burin, se zdi këkuna mi aqit, mas pari e thiri Ademin, për jo është të dule, Ademi tha, mora Adem tha, e vëkumbo ka i kafe, tha po, për mëryrën se si e nul, nuk po mujme më mërvesh, për dhe për nga musha nuk pedit cilë është maj vjetri, kuna mi aqit kafe në maj pari. Po, Ademi burri me, që më tha, oj gru, tha, që tja kuna dush, tha, shqiptar janë këta, ton për të pare një vetit.